Përshëndetje, miq. Sot do të flas në lidhje me hënën e plot në përgjithësi. Si ndikon hëna e plot tek ne si qenie njerëzore. Mësoni që gjithçka që ekziston në këtë univers të botshëm, si dhe ne si pjesë e kësaj bukurie të jetës të bollshme, sepse çdo gjë ekziston për ju, për mua, për të gjithë. E vetmja pyetje që ne duhet i bëjmë vetes, nëse ne ndjejmë që diçka me ne nuk shkon mirë, duke bërë pyetje vetes dhe duke pranuar atë që ju që shihni këtë video, nuk jeni pa qëllim. Është drejta juaj të besoni apo jo. Nëse ndjeni që me ju diçka është ndryshe, diçka nuk shkon me ju, ka të bëjë me atë që në këtë shekull 21 ka një zhvillim të ndërgjegjësimit kolektiv, që do të thotë që dhe ju që po dëgjoni këtë video tani, jeni bërë të ndërgjegjshëm që me të vërtet diçka nuk shkon mirë me ju, ose është tjetra, një pjesë për të cilën ju jeni abonues të rregullt dhe keni ndjekur vazhdimisht pra ato çfarë ju merrni informacion në lidhje me këtë kanal që unë kam shfaqur para jush, do të thotë që besoni apo nuk besoni. Ju, me dashje, pa dashje, me kuptim, pa kuptim, me vështirësi, pa vështirësi, ju keni arritur në një nivel të lartë të ndërgjegjësimit tuaj, që do të thotë që ju jeni lidur me shpirtin tuaj, ju jeni lidur me trupin tuaj, ju jeni lidur me mendjen tuaj, ju jeni lidur me emocionet tuaja. Dhe ajo që ndimon në në anë, unë do të tregoj tani që ne si që një njerëzore jemi të lindur në varsit të djelit të hënës dhe dërko edhe të planeteve. Që dhjit ne kemi ditëlindjen tonë, ku ajo që është me të vërtet, edhe pse gjatë jetës ne rritemi, apo lidhemi, apo bëhemi familjar, nëna, babalar, e të tjera, çfarë do lloj, ajo që duhet të kuptoni është që edhe nëse jeta juaj ka marrë çfarë do lloj drejtimi të jetës, me probleme, pa probleme, me vështirësi, pa vështirësi, këto njënë dhe këto janë të vetë zhvillimit të jetës, ku vetë jeta ne në mëson se si dhe qëfar është e mirë për ne dhe qëfar jo. Problemi është, a jemi ne duke vepruar dhe duke i dhenë atë që ne kemi lindur që të gjithë me një qëllim dhe mision, dhe pyetja është kush është qëllimi, kush është misioni. Sigurisht, është misioni, të jetojmë ashtu si ne kemi lindur, të jetojmë me ëndrat tona, me dëshirat tona, me mundësit tona, me atë që ne kemi, dhe ku ne jemi të kënaqur me jetën, të jemi të sigurt se dhe jeta është e kënaqur me ju. Pra, mos i vini gishtin që jeta ju ka dënuar, ose ti ke lindur në këtë jetë, po jeta po të dënon ty e tjera. Gaboni, jemi ne që i themi këto fjalë pa arritur në atë që përse është jeta për mua e vështirë. Pra pyet veten, përse është për ty e vështirë? Ajo, nëse ne që të gjithë do të pyesim në këtë, ne do të marrim përgjigje dhe përgjigjen do të marrim tani. Një nga efektet që ne kemi lindur me mision, me qëllim,
dhe për të cilën e gjatë gjithë kohës së vitjes tonë ndjejmë ndryshime, ndjejmë rritje në jetën e parë, pra nga fëmijë deri sa mbarojmë pra ajo rregullshmëria e jetës që të gjithë e dini, deri sa vjen një moshë për të cilën kemi të bëjmë atë që të është lidhja për të vazhduar jetën, edhe në këtë rast quhet dashuria. Mësoni që para shekullit 20, askush nuk e dinte fjallën, sigurisht e kemi dëgjuar fjallën dashuri, por askush nuk e dinte se qëfar është dashuria e vërtet. Ndo shta edhe një pjesë tani nuk e din se qëfar është dashuria e vërtet, por gjithsesi të kuptoni që dashuria e vërtet është dashuri pa kushte. Pra, gjdo kusht në gjdo lidhje, lidhje me unë, me prindrit e mi, unë me djalin tim, unë me ndoshta me të dashurin partnerin apo kolegët e të tjera, është që ajo dashuri që është pa kushte, pra e jap me dëshirë, jo me këpim, pra në qofë se unë dua të ndimoj, do ta bëj se e ndjej ta bëj, por jo se jam e detyruar ta bëj, jo se është prindri im dhe jam e detyruar të bëj këtë, jo se është fëmija im dhe pa tjetër duhet të bëj këtë, ose është kolegu e të tjera. Në qofë se ju mendoni që kjo është pra dashuri e vërtet, duke bërë për kolegun, për prindrit e të tjera, dhe kur ju nuk merrni këtim, pra ke ndihmuar dikë, ke ndihmuar prindrin, fëmijën, tjetrin e tjetrin, dhe në një moment ti ndjehesh që ata nuk po t'i japin atë që duan, pra që kërkon ti, që ndjen ti, atëherë mësoni që kjo nuk është dashuri e vërtet. Pra ti ke dhënë, ke ndihmuar të tjerët sepse ke pasur nevojë. Pra duke dhënë, ti ndjehesh ti mirë, pa ndjehesh ti vetë. Por kur vjen puna që dikush ndoshta nuk ishte kohë, ndoshta punë sido që ti jetë, ose nuk ishe mundësi të shkoje ke nëna jote dhe ti merë e zëm nga kush kujdeset për nënën që a ti smerë telefon, ti s'kujdesesh për nënën e të tjera. Dhe në këtë moment ti ndje një loj, pra një loj mërzitje, një loj inati të tjera, atyre besoni që ju jeni të lënduar dhe tani. Mësoni që me këtë video që përbëj për të mësuar se si ndikon në nëhën të këne, është kjo. Në nëhën ndikon të këne, sepse këtë trup që ne kemi, i cili është trupin, i cili është mëndja ime, i cila është me të vërtet emocione që kam, janë po të mija, ose shpirti për të cilën në marë frymë, se është frymë marja, pra po jetoj dhe kjo frymë marje, funizon këtë zemër që është selia e shpirtit tonë, pra selia e cila ndihmon këtë qenie, pra këtë organizëm për të cilën ne jetojmë, ka të bëjë me këtë që është me të vërtet shëruesja, është me të vërtet rritësja jonë, është me të vërtet që na bën të vetë reflektojmë me qëllim që ne të shkundemi nga e kaluara nëse jemi duke fletur akoma gjumë. Pra çfarë do të thotë, mësoni që para se të hyjë në mëtel, hënat i plota gjithmonë jeni me vetëdije, apo jeni në rolin e viktimës, apo ignorant, apo nuk ka rëndësi, të mësoni që ka të bëjmë atë që ne, pra kërkom nga ne falje, kërkom nga ne të japim mirë njohje. Pra çfar do lloj që ne kemi kaluar në për situatat të ndryshme të jetës tonë, çfar do lloj problemi, ne duhet me të vërtet të kërkojmë falje, sepse ne jemi njerëz që bëjmë gabime dhe ne nuk kemi pse e quajmë veten më të mirë se tjetri, gaboni. Kjo është ajo që njerëzit i ka futur në debate që edhe për gjërat të vogla, sepse që të gjithë, pra dhe kjo quhet ego, ose mendërisht është ajo që askush nuk e pranon kritikën. Pra qoftë edhe midis prindërve, apo midis motër vëllezër, apo kolegë, apo edhe në marrëdhënie tuaja romantike. Pra se cili kërkon të dali mbi një tjetrin, dhe që ndodh është sepse askush nuk pranon kritikë. Ku ndërkohë ne jemi që një njerëzore, ne nuk jemi perfekt, ne bëjmë gabime, por që ndodhë, ne nuk dëgjojmë, dikush flet dhe ne bum direkt shpatën.
atere në në hanë mësoni, si ndikon të këne, si është. E para, ne e konsiderojmë që të jitë e shqipni në plotë, sigurisht të reni, nuk e shqipni, sepse është drita zbeur, dërsa kur është e plotë, ju e shqipni, edhe ndoshta e keni parë, vale nga koha, ndoshta e keni parë këto ditë që është në plotë, ndoshta nuk e shqipni sepse ka qenë muaj i majit me shi dhe ka një kuptim, me të vërtet që ju ka një kuptim, është që ne të lidhemi, pra në natyrë është sipër, pra ndoshta qiellin e shihni me re, por në natyrë, pra hëna është po aty, nuk do të dali përsëri varet nga, pra nga koha. Gjithsesi ajo që duhet të konsiderohet si cikli i fundit njëjor. Në të vërtet, kjo nuk ka ndodhur dhe nuk do të ndodhi kur, pse? Sepse në vedete, hëna erë ka dritë dhe erë e zbe dritën. Por në të vërtet vazhdon dhe cikli hënave është 28 ditë, 30 ditë hënere dhe hënë e plot, pra çdo muaj është hëna ere dhe hëna e plot. Ajo që të kuptoni tjetër është e konsiderojnë si kulmin e ciklit hënor. Pse? Sepse, me të vërtet, hëna e plot, kur bëhet e plot, do të thotë që ka një ndriçim dhe ju të gjithë e shihni, dhe në moment, bum, pra që do të thotë, e zbret dritën, pra është kulmi. Ndërko është edhe konsiderohet dhe qmënduri, pse do të qmënduri sidomos kur është përshpëritja e hënës kosmike. Qa do të thotë, ne edhim tani që kur vjen sezoni i pranverës apo dhe i vjeshtës, ndodhin në vit, ndodhin 4, gjdo vit ndodhin 4, dy erstira të diellit dhe dy erstira të hënës, ose ndryshe kemi dëgjuar eklipsi diellor, eklipsi hënor. Këtë vit janë 5 dhe mos ju që ditë se është numëri 5, sepse më studia dhe numerologji. Dhe 5 dhe në vetë vete kanë bëjmë atë që shumica nga ju që jeni zgjuar para koronës dhe po vazhdoni, dhe ndërko një pjesë tani në këtë muaj janë duke hyrë në atë që sidomos për shpirtë, për njerëzit që janë të viteve të gjeneracës 20, të viteve 20, pra të shekullit 20, më falni, të viteve 50, 60, 70, 80, 90, deri në 2000, sepse ka fragmente për të cilat paletë dia o frekuencat e ulta, energjit e ulta ka ndikuar të këne, sepse ka qënë roli viktim, pra shumica e njerëzve nuk kanë ditur se si të bëjnë, por tani nga 2013, kur filloj lirja shumë shpirtërore për të cilën kanë kaluar edhe në jetët e parë, po edhe tani në këtë, sidomos në këtë botë ku jemi ne në realitetin e kulturës evropiane, pra moderne, shumica nga ne kemi arritur në vetën tonë të lartë, në këtë realitet, pra edhe pse ne ishim në një situatë, një kriz për të cilën ne kuptonin që ne nuk i përshtateshim më jetës së parë, por edhe tani në këtë moment ne ndiheshim të shqetësuar. Gjithsesi ne jetojmë, ne marrim frymë dhe ne vazhdojmë, dhe kjo është e sjellë në nahën, dhe prandaj duhet që jetë çmendur me eklipset, sepse ka jo vetëm rilindje për ju që keni bërë shumë punë, pra keni jeni rilindur, është një lloj sikur keni lindur atëre kur lindët, por edhe për një pjesë të njerëzve për të cilën janë lidhur me shpirtin e tyre dhe po kuptojnë që diçka nuk po shkon me ta, duke bërë pyetje dhe tani ju gjeni përgjigje, pse qëndroje së mur, çfarë të bëj që të kaloj nga kjo situatë, pse marrëdhënia nuk shkon mirë, çfarë të bëj, çfarë është më e mira, ose përse puna që kam nuk më pëlqen e të tjera. Gjithsesi, që të gjitha këto hënat e plota nena kanë ngacmuar më përpara, ne nuk i dinim si t'i vepronim, edhe pse kemi pas situata të vështira në këtë jetë, por tani ju jeni të vetëdijesuar, sepse shpirti ju ka drejtuar që keni ardhur këtu. Është energjia që ne kemi, sepse ne jemi që njerëzore, ne jemi energji. Pra hënat e plota kërkojnë nga ne që ne të falim dhe të japim
minjoje me qëllim që të shkundim të gjitha mbeturinat për të cilat ne nuk na shërbejnë, ne na sabotojnë, ne na, pra ne na lindim pyetje për gjëra që nuk shkojnë mirë për ne, përse nuk arri të gjej punë, ose të ke një marrëdhënie të mirë, ose përse shpesh grindem, ose sëmurem, qëndroj sëmurë, edhe pse marr ilaqe, edhe përsëri e përsëri me ilaqe gjithë jetën, pra mbi jetoni, por nuk jetoni. Ajo që kërkon hëna është që ne duhet të heqim gjërat e vjetra, ne duhet të largojmë emocionet e ulta, emocionet e ulta ndoshta i keni dëgjuar negative, për mua nuk ka negativ pozitiv, për mua ka e të ulta të larta, se kam të bëjmë me energji për të cilën ne si që njerëzore jemi, jo vetëm me energji femërore që është pjesa kuantike, është pjesa që ne nuk e shohim, janë organet tona, zemra, mëshkërit, mërshia, stomaku e të tjera, zorët tona e të tjera, pra gjithka që ne nuk e shohim dhe ka të bëjmë atë dhe kjo quhet që është energji femërore dhe mendja jonë për të cilën është energjia maskullore dhe kjo energji ka dominuar me shekuj, por ky shekuj 21 tani është që njerëzit janë bërë të vetëdijesuar, të ndërgjegjshëm, kanë zgjedhur për veten e tyre, po punojnë për veten e tyre dhe po arrin atë që jeta që ka e lehtë ku ne zgjedhim në fillim të bëjmë atë që ne duam si individ, pra çdo individ është i lindur me një qëllim, me një mision dhe mbi të gjithas në radhë të parë ne të duam veten tonë, por kujdes për ne që kemi qenë të gjeneratave të kaluara, ne nuk e dinim çfarë do të thotë dashuria. Dhe jo vetëm që nuk e dinim çfarë do të thotë dashuria, a kujtohet, unë mbaj mend kam qenë studente dhe në atë kohë isha e re dhe bimin të rinjen të tash. Dhe unë kisha frikë të lidhesha, unë mendoja që diçka edhe po të putesha, më dukeshe si kur do ngelesha shtatë zëne. Mendoj në çfarë ignorance kam jetuar unë atë kohë dhe ishte turp të pyesje prindrit apo të tash, sepse në qofë se unë do t'i thoshja që ej, unë kam dikë, po unë nuk e di ja do e marrë, mas do e marrë, që dhe që ishte pa mundu t'i thë, pra që do të thotë që ne keni vuaj të shumë palej të themi që shumë të nga ju, ndo shta keni marrë me mblesëri, gjithse si gjatë jetës ne bëjmë fëmi, bëjmë si ata në tojza dashuri e vërtet, për në fakt është dashuri, ne njemi, jemi bërë si motra i lezër dhe mos ju biqoni që marrëdhënie të shkojnë si matja me miun, pra sepse nuk është dashuria vërtet, nuk ka qenë dashuria e vërtet, po ka qenë dashuri në nevoj, pra ne kemi nevoj për njëri tjetërin, sepse kështu e dinim nga të parë tanë, qofë nga prindrit tanë, se ata nuk e dini për vete se çfarë do të thotë dashuria e vërtet, apo edhe gjatë rrugës së vazhdimit të jetës. Ka një ndryshim, sidomos në brezat të lindur pas viteve 2000, për të cilët janë fëmijët tanë dhe kanë informacion, sidomos nëpërmjet telefonave, internetit të tjerë, ku çdo individ për atë që ka pas talent, pasion, ka treguar mënyrat se si ju mund të dilni nga një situatë për problemin tuaj. Pra ne do të heqim dorë nga zakonet e vjetra, nga mendimet, nga sjellje, nga varësit, por edhe nga energji të ulta, për të cilët mund të jetë gjelozia, mund të jetë inati, mund të jetë zemërimi, mund të jetë turpi, mund të jetë frika, e të tjera, pra që të gjitha këto do të lëvizin, këto kërkon hëna e plot. Dhe mos ju vi që di që ju ndjeni herë mirë, herë jo mirë, herë ku hëna e plot ndjeni mirë, dhe bum, kur bie drita e në plot që nuk e shifni, keni probleme gjatë jetës. Sigurisht jeta është e paparashikueshme, por ku ne jemi në dy këmbët tona, ku ne jemi dhe duam veten tonë, ku ne kthejmë energjinë që na shtitur gjatë jetës tonë nga fëmijë deri më sot, të jeni të sigurt që ju do të arrini në jetën e bukur dhe këtë kërkon dhe bën nëna hënë me ne. Mësoni që koha e kur është nëna, pra hëna e plot, pra dajtëm nëna sepse është në shpirtin tonë. Që të gjithë ju ndoshta nuk mund t'i përgjisoj, por në përgjisi njerëzit jetojnë deri në krymën e fundit me ilaqe. Por kur ju besoni në trupin tuaj, kur ju jepni atë besimin
që me të vërtet, këtë trup multidimensionar, këtë shëron gjithka, kur ju besoni në trupin tuaj, dhe një nga shëmbujt jam unë që jam para jush, unë jam 60 vjeç lash në nëndorë, dhe sot para jush, me një jetë shumë komplik me trauma, me një marrëdhënie që nuk shkonte mirë, po ashtu edhe gjatë të rritjes së fëmijës kam qenë rebel, pse rebel, sepse unë nuk i përshtatesha, unë e dija që isha ndryshe nga motrat, nga edhe në shkollë, edhe gjithta, me gjitha të kam qenë një shpirt i ndjeshëm, pra i konsideroja të gjithë si unë, por në atë që unë konsideroja isha gabim, sepse kishte edhe energji të ulta që përfitua nga energjia ime, dhe në këtë rast në mirësia që unë kisha ishte dhe marrëdhënia. Por kujdes, në këtë marrëdhënie nuk ishte vetëm personi, isha dhe unë e lënduar, sepse ne kemi qenë të lënduar, dhe prandaj mos ju vi çudi që gjatë gjithë kohës, qoftë edhe për gjëra të vogla, marrëdhëniet në përgjithësi nuk shkojnë mirë. Kjo nuk do të thotë që nuk do ketë debate, debate do ketë, por puna është. Përse ne edhe për gjëra të vogla vetëm grindemi? Pra, a keni bërë pyetje vetes përse? Këtë ja u tërgon nga nga hënë që ju tërgon, okej, në qofë se ju do të filoni të ndjeni trupin tuaj, do të filoni të vazhdoni të punoni. Me atë që do ju shpjegoj në vazhdi, se si të falim dhe si t'japim minjore me qëllim që të rrisim mirë qënjen e vetes tonë, të gjëndjes tonë, shpirtërore, mendërisht, shpirtërisht, emocionalisht, e edhe fizikisht, që të jemi në një mirë qënje, për të jetuar jetën me kuptimin e vërtejtë të saj, sepse ku ne nuk kemi energji, si mund të jetojmë jetën, ku ne nuk kemi të kënaqur me atë që fa kemi për rreth, si mund të jetojmë jetën, ku jeta është një mrekulli, është e bolqëm, gjithka ekziston në këtë univers, pyetja është përse nuk arrini ju atë që ju dëshëroni, sepse, jeni të blokuar nga këto blokada, nga këto emocione, apo nga mendja juaj, me zakone, me mendime, me sjellje, duke bërë veprimet e të parëve, ato keni parë, dhe rrini dhe këto i përcillni edhe brenda familjes tuaj dhe kjo ju sjell shqetësime. Tani, përse na e plot ndikon tek ne në këta, pra na shëron, na rrit dhe reflektim, për të shkëputur nga të gjitha blokadat, pra në brëndësi, që askush nuk e di, dhe kjo është fakti që shumica jetojnë me ilaqe, dhe së muren, apo marrin së mundje nga më të ndryshme, apo dhe të pak naqure të tjera, se nuk ka të bëjse dhe unë nuk kam qene së mundo njerë, me priashtim dyer, lindjen e djalit në spital, dhe aksident. Po në vetë vete, sigurisht kam që njeri që jam së muru, po kur kam besuar, unë nuk pia ilaqe, unë nuk pi paracetamol, azja, por unë nuk e pi pse, sepse unë mere me bimet mjekësore, me qajrat, me atë, sepse kam ardhur nga një person, përse ham fruta, përse ham perimet, përse ham mishimit të tjera në të tash, gjithsesi, në këtë moment ku ne lidhemi me shpirtin, shumë gjëra ne dhe që arrim në vetën tonë, shumë gjëra në ndryshojnë, jo vetëm mendërisht, jo vetëm shpirtërisht, jo vetëm emocionalisht, por edhe me trupin tonë fizik, duke u rritur energjia jonë, dhe unë sot, ndoshta ju më kuptoni, jam 60 vjeçë po me energji, jam një 40 vjeçare, pra ndosha ime është këthyer, dhe është një mrekulli që me të vërtet në këtë kohë ku njerëzit dalin në pension, dhe mendoj që mendja e tyre është, pra nuk merë më, unë mund t'ju them me të drejtë që është një mrekulli ku ne lidhemi me veten tonë të vërtet, kush ne jemi në të vërtet, dhe t'jeni të sigur që këtë komunikim që kam me ju, këtë dije që kam me ju, nuk e kam patur edhe kur kam studiuar në fakultetin e ekonomisë, sepse kam studiuar për ekonomi, se kam pasur edhe kur kam qenë 20 vjeçare, pra mendoni 60 vjeçë, unë si pas asaj besimit që kam njerëzit, o plakëm tani dhe tani një të presim, tjetojmë dhe rrisa të besim. Dhe me të vërtet, kush del në pension, me ndonë që jeta mbaroj, gaboni jeta, është e që bukur për tjetuar dhe sidomos në këtë kohë, sepse ne do të na vinë besa, do të na vinë ato nipre të tjera, për të cilë do të jetë më e bukur, por kujdes, sepse ku ne ushqejmë besa e nipër me anën materiale, kjo nuk ka të bëjë me dashuri të pastër, sigurisht ne do t'japim, sigurisht ne do të kënaqemi,
me pormi dhe gjitha është dashuria e vërtet të rrisë është një njëp një mbes, duke i dhe atë lirin e fëmis, lirin e fëmis për të bërë atë që ka dëshirë, sepse nëse do një të pyes një zjuarësin e kohës e këti shekullit, fëmit e di më mirë se ju, sidomos të brezave në Libje, me atë gjëndjen e Libjes me Universitetin e Bocës, sepse ne si qenie njerëzore jemi të lidhur me këtë Universitet të Bocës, me çdo gjë, me qoftë të gjalla apo dhe jo të gjalla. Ajo që kërkon Ana e plot me ne sigurisht është një dasil konflikte, sepse ne jemi në tokë, në njërën anë, kur kemi lindur ka qënë djeli, në anën tjetër ka qënë Hana. Pra është ajo që dhe ndikon, sidomos edhe planeti që ne kemi do të tregoj që ne do të shkojmë dhe në rritja. Unë kam bërë shumë video dhe unë kam treguar që kush është planeti si pas numrave kush është planeti juaj i që ku do të shkoni. Unë për shembull nesër është Hëna e plot në shkigjetar dhe unë në tokë jam shkigjetar, pra jam në horoskop jam shkigjetar. Dhe është numri 9. Dhe numri 9 ka të bëjë me atë që është humanitar. Dhe është e vërtetë të gjithë shkigjetarët në vetvete ju e ndjeni që keni lindur humanitar dhe quhet dhe ndryshe edhe shërues shpirtëror. Por ne gjatë kohës në tokë jemi shkigjetar, por ne do të shkojmë në rritjen tonë në binjak, pra në nyjen veriore në binjak, pra do të bashkohemi me binjaku për të cilën dhe binjaku ka të bëjnë atë që është po quhet shërues shpirtëror dhe është numri 3. Pra në këtë rast ka të bëjnë atë që shqiptari në horoskopi tokës do shkoj në nyjen veriore, do të ngjitet pra në binjak dhe binjaku do të nga toka do të shkoj të ngjitet në shqiptar. Pra kjo është korespondenca dhe për këtë unë kam dhënë që për shembull dashi është në tokë, pra në horoskopin do të shkoj në nyjen veriore në peshore dhe me radhë, pra duke unë nuk do të hyj se kam dhënë video, por do të tregoj që dhe të dija është 70% shërim. Tjetër duke pranë na sjell konflikte. Dhe në që kuptim konflikte, ne duhet të shojmë për të sjell në ekuilibër atë që të rikëtem pra të jemi në ekuilibër. A jemi duke punuar shumë? A jemi duke shpenzuar shumë? A jemi duke dhënë më tepër se çtuhet? Pra Hëna e plot, në qofë se ju do t'i jepni përgjigje këtyre pyetjeve, në Hënën e plot do të thotë që kërkon ekuilibrin që të punosh më pak, sepse në fund të fundit, çfarë ju solli puna shumica që kemi, sidomos të moshës tonë kur dalim në pension, kemi punuar aq shumë dhe çfarë arritëm një pension që me zi jetohet e para. E dyta, kemi punuar aq shumë, sa një tani ndjehet vetmia. Dhe me të drejtë ndjehet vetmia, fëmijët tanë kanë jetën e tyre, kanë krijuar familjen e tyre. Çfarë kërkon ti si që ndjehen veten? Sepse kanë qenë fëmijët e tu edhe tani ata do merren me ty, po dhe ata kanë jetën e tyre. Edhe ti, kujtoj i vetës dikur, pra kur ishe ere, çfarë bëre për në prindrit e tu? Ti edhe ti krijove jetën të dhe sigurisht, si që ke parë ti të tutë, kam parë dhe unë bje fjalla prindrit e mjetë të tjera. Pra, mos ju shqipni në këtë që janë fëmijët e sigurisht i bëre fëmijët e tu, sepse e kënaqe veten edhe doli energjia, nga dy energjit doli, por në fund të fundit këj fëmijë që doli në këtë jetë, ka jetën e vetë, ka liri, pra mos i shqipni gjërat me atë traditat e vjetra, është fëmija im, do bëjë si dua unë, gaboni. Pra ndaj, kjo hëndë, sidomos në këto gjëra kam dikuar, po për para nuk e kam pas këtë fuqi, por e kam tani. Dhe që të gjitha kërkon kujdes në lidhje me shpenzimet, përse bëni shpenzime të kota, si që ishte kota, edhe për të kryuar një ndërtesë moderne, për të treguar tjetrin se sheu, që kam bërë një ndërtesë, ku nuk e përdorni atë, ose bëni gjërat mira në brenda shërbisë ju dhe nuk i përdorni. Për çfarë i doni, për çfarë i bëni, për çfarë shpenzoni, për të hyrë në stres të jetës. Pra edhe këtu kujdes me shpenzime, zbogloni shpenzime, se në fund të fundit asgjë nuk do marrni me vete. Do apetona po plasim, sidomos tani ose unë i kam dhënë falje shumë njerëzve, sepse gjëra që nuk vishen, ndoshta nuk i ke veshur për 2 vjet, 3 vjet, për çfarë i mbani, falini, jepini bamirësi, pra si thua, ricikloni
ciloni e në gjinë, sepse në qofë se ti kujton e hap do lapin edhe tu arritua vetës, o, po qa do vesh sot e qa do vesh nesër, dhe nuk i përdora ato, o fali, ose ju nuk keni pse shpenzoni për gjërat të kota, pra më tepër pra ndaloni, por ndërko edhe në lidhje me energjin tonë, ne bëjmë si bure si gruat që të gjithë punojmë atere në harmoni me njëri tjetrin, për të ndihmuar njëri tjetrin, pra bëjmë në këtë rast, okej, tani jo vetëm je, po edhe merë dhe anajre ju fut që të ndikojnë të këta, përse e bëj sot këtë që t'ju japë se si të punoni me faljen, si të punoni me mirë njojen, janë disa pra disa rituale me qëllim që ju të arrini të kryeni këto gjëra dhe ndërkohë të paraprini jetës tuaj sepse hënat e plota dhe hënat e reja ndikojnë në trupin ton. Sidomos keni parasysh gjithmonë këto rituale të bëni një ditë para, për shumë nesër është hëna e plot në shigjetar. Të fillohet që sot, pra ta filloni një ditë, është më mirë një ditë para se sa mrapa, pra me hënën e plotë. Sigurisht ju do të vazhdoni të përsërisni këto gjëra edhe mbas hënës, por është mirë ta bëni para hënës së plotë, pra një ditë, në qoftë se unë ja u kam dhënë këtë, që këtë video e kam shpartë treguar që para, pra, e ditë është para, që do të bëni ju, ju të regon që ju të kuptoni se çfarë do të ndodhi me ju, me qëllim që të jeni të para të përgatitur, mos bini në panik, sepse gjërat ndodhin, ndodhin, sepse hëna është zbatic e regulon pra çfarë kemi në tokë në lidhje me ujin dhe ne jemi uj, ne jemi 55%, 70% në trupin tonë, ne jemi uj. Tani, ajo që kërkon, me të vërtet, pra ta bëni për para, dhe unë do të tregoj si ju të fani dhe si ju të jepi me njoje. Por para se të si të japë ritualin, ne duhet të dim si të falim, përse duhet të falim, dhe qëfar është falja në vetë vete, sepse që të gjithë e dini si t'jallë falje, që të gjithë më thoni, zireni dhe oke, më falj, edhe bëm mikën, por në fakt, zirësh përsëri edhe përsëri përdor foljen më falj, letë themi keni pas një burë që mund të pi shumë. Edhe ju bëni debati me të dhe a i thotë, okej, unë nuk do pi më, okej, më falë, nuk do pi më. Edhe a i vazhdojnë, për që janë sinjale për të cilët, a i thotë më falë, por në fakt e përsërit. Pra kjo është jita jonë, ose ne ziremi edhe, okej, më falë, edhe i, dhe përsëri fillon ditë tjetër, ose një kohë, varet, përsëri zënje. Po përse ndodhin këto? Sepse ne, si qenje njerëzore, e kemi të lehtë, e kemi të lehtë, të mbajmë zemërim, të mbajmë zemërim, sepse se sa të dukemi të pafuqishëm, krashi, qoftë partneri, apo prindri juaj, apo edhe të pashpres, pra jemi. Por, për të shëruar, ne duhet ta lëmë këtë gjendje, pra të japim zemërimit një gjendje që nuk jemi të zemëruar me personin, ne qëllim që ne të ditemi, pra të kemi një mërqënje nga ana shëndetësore. Pra, ne nuk duhet të mbajmë zemërim me personin. Apo, çfarë do lloj që se zemërimi është zakonisht në debate, edhe kjo ndodhë sepse ne si mund të zemrojmi, është që ne ose dhe zemrojmi, por dhe falim. Ne edhe falim, pra nga zemrimi falim, por edhe harrojmë. Tjetër, ne pokshu nga zemrimi, është vërtet që ne mund të falim, por ne nuk harrojmë. Dhe kjo pse ndodhë? Kjo ndodhë sepse ne jemi që një njerëzore, edhe të kuptojmë që ne bëjmë gabime, pra ne jemi që një njerëzore, ne bëjmë gabime. Por ne të dëgjojmë dhe duke dëgjuar, të mos duke dëgjuar mirë, ne nuk kemi pse keq kuptohemi, sepse çfarë bën? Dikush fillon një fjalë dhe ti ndjen sikur po vërtet ty ose po vente tash çdo që ti jet, e ndoshta është detoni që mund të jetë më i lartë dhe ti kujton se po të kritikon ty e tjera, dhe kjo është ajo ego që direkt i papritur se çfarë do të thotë kthehen përgjigje dhe fillojnë keq kuptime, fillojnë zënjet. Pra që të gjithë të kuptoni që ne kemi biseda, që të gjithë kemi luftë personale gjatë gjithë rritjes tonë. Por tani ju të kujtoni dhe të mbani mend, ku ne falim dikë për atë që ka bërë, pra ku ne falim, pra kujdesi, ne duhet të falim dikë për atë që ka bërë, kjo nuk do të thotë që ne do falim për atë që bëri. Pra,
kjo është që ne do falim dikë, po jo atë që ka bërë me ne, pra. Pse? Sepse në qofë se ne nuk do të falim, është e vërtet që për shumë ne mërzitemi nga ku ne, dikush nga ka mërzitur, ose nga ka provokuar, ose nga ka zemëruar e të tjera, pra të kësaj natyre, qëfar do të thotë është që ne këto sinjale, ne pa i kuptuar, ne i përdorim gjatë gjithë kohës, pra si thuash, ne i mbajmë në trupin ton, pra qofse dikush për të vërtet ty edhe ti ndjehesh i fiksuar, ti okay, e le të liqesh ikën, pra nuk i jep zgjidhje më pse po të vërtet, ose pse po të kritikon, ose pse tash e tjera, nuk ka rëndësi, pra të ketë diskutime, por direkt dikush mund të liqet, pra dikush mund të kthejë dhe shpatën edhe fillon debatet të tjera. Pra çfarë do të thotë kjo? Askush nga ju nuk e di që këto sinjale ne dashje pa dashje ne i bëjmë të përditshme, pra bëjmë zakone. Pra ne u zum një herë dhe pastaj vazhdon. Pra bbb me njëri tjetrin, me këdo, me prindër, me motër, me tjetra. Kolegët ja vazhdojnë kështu edhe okay, jeta. Pra këto sinjale ne i kemi ignoruar. Por këto sinjale mos haroni se janë pa nga pak çdo ditë rritjes tonë. Janë strese, janë fragmente për të cilat ne ndjejmë që me diçka me ne, po ne nuk kemi ditur se si të punojmë me këto, dhe çfarë ndodh? Të mësoni që ligji i tregës, kur ju rrini i zemruar, i mërzitur, apo çfarë do lloji i friksuar e tjera, ju këto të rriqni, duke të rrequr këto, sepse kjo bëhet zakonisht në shpinë tuaj, ju nuk arrini të manifestoni, sepse në trupin tuaj, në veten tuaj, mendërisht apo shpirtërisht, ju jeni me këto energji të ulta dhe ju këto energji të rriqni. Pra nëse nuk gjen punë dhe je, sepse fillon, ata nuk janë njerëz të korruptuar, ata, po ti vetë që kërkon punë. Pse je vetëm në një punë, zëmë që ke marrë një diplomë dhe në atë kohë, pra diplomë që ke marrë nuk ka vënë punë. Pse po rri, pse nuk shkon të punosh në një vend tjetër, dhe ndërkohë duke e kërkuar pra atë punë, leja në dorë universit, pse ti nuk shqetësohesh që ti nuk po gjen punë se ke diplomën, pra nuk po jep energji të ulta, ata i kanë fajin, ata hypusin njerëz me të njohur të tjera e të tjera, sigurisht që kjo mund të jetë vërtet, por në vedete ti të rreqë këtë energji dhe ti nuk të hapet vendi punës, por ndërkohë ti fute diplomën, kërkesën për punë dhe vazhdo punë tjetër, pra mos rri parazit në shtëpi për të gjetur punë, e mora në këtë rast të sidomos në Shqipëri, sepse i kanë marrë diplomat se kujtoni që puna në shtetë është gjithçka, ajo është një diplomë, ajo është një diplomë që ti do punosh për të tjerët dhe kur nuk do ta dinë vlerën tuaj. Po kur ju jeni në fuqinë tuaj, kur ju jeni në talentin tuaj, se keni lindur me talent, qoftë edhe e zëmë për të prodhuar torta, e zëmë, pra i futesh, ai është një mrekulli, është talenti juaj, ose talent për të punuar, për të shërbyer kafshëve, ose për të shkuar infermierë, tjera, tjera, sepse e ndjen, kjo është me bukur se të kesh një diploma, po të tash, se gjoja në tonëza, diploma ju jetë rogë më shumë. Jeta nuk ka të bëj me materjen, jeta ka të bëj a jeton ti i lumtur edhe me atë që keni, a je i kënaqur, dhe nëse nuk je i kënaqur, ndryshoje drejtimin, jepi kënaqësi me atë që ty të bën të kënaqësi. Pra kjo është, ja, kur ne rrim me zemërime, ne kemi këto dridhje dhe këto gjëra të rrejshim, pra ndaj mos ju bi keq që nuk arrijet, pra ndaj që nuk arrini të realizoni dëshira tuaj në marrëdhënie tuaja, apo në punë, apo kudo në çdo aspekt të jetës. Pyetja është çfarë të bëjmë dhe si të falim. Para se të filloni të falni, kuptoni një gjë që të gjithë ne mund të kemi probleme nga më të ndryshme, mund të jemi një ose shumë, mund të kesh zemrim, mund të kesh turp, mund të kesh frikë, mund të kesh xhelozi, që të gjitha mund të jetë. Pra ju do të filloni në këtë moment, pra kush të mban ty të zemëruar, kush të ka, të gjitha këto gjërat që ju e ndjeni që i keni në vetvete. Pra mendërisht, pra si që jam unë në këtë
Meni letër ditara që të duash, edhe kryo atë qëfar nuk shkon me ty mirë, okej? Okay? E bëtë këtë disa, ndoshta ke turp, ndoshta ke inat, ndoshta ke frikë tjera, që të gjithë ju e dini, që të gjithë ju e dini se qëfar nuk shkon. Okej, okay, tani qëfar do të thotë është që ne duke i ditur, pra i njohim që i kemi, i njohim që janë, pra i ekzistojnë ke ne, ne do të ulemi, sepse gjatë kohë si ne i njohim, ne na vjen me të vërtet, ne trup jo na sjell një lloj inati, atë vjen diçka, për shembull me ekspartnerin kur bëja këto gjërat me lidhje me të. Është e vërtetë sepse fillova, jo vetëm kritikoja atë për një inat që pse lash marrëdhënie ka gjatë, unë e dija që nuk shkonte e tjera, vërgishti ka i kritikoj veten sepse këto i bëjnë sepse ishi me emocione të ulta, pra e planova dhe i kisha një lloj irritimi, por pastaj unë fillova të mësoja hap pas hapi dhe sidomos në çdo hënë, qoftë re, qoftë plot, për të cilën kjo më shëroi dhe prandaj jam para jush, çfarë ndodhi është në këtë moment unë fillova ti, jo vetëm që ti jap njoje, pra ta njoja nga vinte, disa ishin të mija, disa ishin pra se jemi njerëz gabime, por edhe ti jep jam mirësi, dhe si ta bëj mirësin. Në këtë moment, pra, do të marim disa frymë marje me qëllim që ti japim një relax trupit. Pra liduni me veten tuaj, jepini disa frymë marje, si që amun, jepini disa frymë marje, relaxoni trupin nga ajo që krijuat që keni frikin atë tja, sepse vetë ju trupi të kurët, pra shtrëngohet, atë e relax në frymë marje, duke marë frymë, duke ndjerë frymën, relaxoni trupin tuaj, lëshoje trupin, lëshoje, si kur je në ajer. Çfarë bëm tani, ju në këtë ndoshta keni, mendo shkruani, ndoshta keni ide, ose mendime, ose zakone, ose varësi, çfarë keni ju, shkruani këto në një ditar, sepse që të gjithë e dini se çfarë, dhe ndërkohë, çfarë do të bëni, është, duhet me të vërtet, të shprehni të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Pra me atë që ka ndodhur me ty, për atë që ke varësi, për atë që ke ndoshta shpreson, që të ka mërzitur dhe të ka lënë të mërzitur, ndoshta shpëmiria jote, që pra ke qenë i mërzitur dhe nuk e pas falur e të tjera, pra që të gjitha këto do të shkruani emrin e vërtet me këje ti, me kë person, dhe e mërzitur ose mërije të tjera, por edhe të vërtetën për atë që çfarë ka ndodhur me ty. Pra kjo duke bërë këtë listë. E bët këtë listë, tani çfarë do të bëhet? Ju duke uluni me veten tuaj, mbyllni sytë, merrni një tre frymë marje dhe filloni këtë personin që shkruajtën në listë, për shembull, unë kisha ekspartnerin dhe unë e imagjinoja si një fluc ekspartnerin, si një fluc kroz, për të cilën unë busjesha me të, edhe pse nuk ishte për të busjeshë, unë përsëri busjesha me të, dhe duke busjeshë, unë tregova, i thash, unë jo falë. Pse e bëra këtë, edhe e lash personin të ikit me flucka, pra që do të thotë, në këtë moment unë e pranova që, me të vërtet, për tu liruar, pra duke e falur unë liroj, pra lirojmë nga i, por ndërko, duke falur dhe vetem, unë shëroj vetem time, sepse ne jemi njerës, ne kemi bërgabime. Tani është tjetra, ne do të lirojmë nga karma, sepse mirë për këto gjëra që kemi nga vetja jonë, por ju do të merrni, por në ditar do të shkruani, në këtë listë do të shkruani edhe në lidhje me karmën, sepse ca gjëra ne i kemi marrë nga fisi, nga kultura, nga traditë, nga gjërat e vjetra, bagazhet e vjetra për të cilat ne nuk na shërbejmë, dhe për këtë do të përdoret kjo pra mantra, ka të bëjmë atë që ne lirojmë, na lirojmë, janë fjali, janë fjalë dhe filloni, shkruani, mbajni shënim me qëllim që t'ju në këtë hënë të plot, të bukur, unë falë gjithka, pra gjithka, gjdo gjë, gjdo kujtim, gjdo përvoj, për të cilën, që në të kaluar, edhe tani, që ka nevoj për shërim tjetër, unë po ashtu falë vetën time për gabimet e mija, tjetër, universi më jep dashuri dhe më ka falur mua.
un u de hiche ga dashuria de dashuria më korrigjon jetën me këtë realizim pres ndryshim në paqe. Pra dhe këtë shkruani, mbajni shënim, shkruani, fillojni që sot, se nesër është ena e plot, sigurisht do ta bëni edhe vazhdimisht deri në anën e re, deri në anën e re, po që është pas dy javësh është në binjak, por edhe në anën e plot që do të bi muajin në tjetër, për të cilën është në britë japi tira, gjithsesi me radhë i dini, të gjitha do të kalojmë shënjat nga 1 deri në 12 të horoskopit gjatë këti viti, qoftëna të reja, qoftëna të plota. Dhe që të gjitha kanë një temë, pra ndaj bëni të vetë dishëm i qëllim që se se në në shëron. Mantra tjetër, ma i një shënim, unë si e dashuri, unë si e shërim, në mendimet, në besimet dhe në marrëdhëniet e mia. Mësoj mësimet e mia dhe vazhdoj jetën time. Pra, tjetër, bëj thirrje që fragmentet, coprat e shpirtit që në këtë hën të plot të pastrojnë dhe të rikthehen dhe të bashkojnë me mua. Tjetër, unë jap dashuri vetes, njerëzve që njof apo më njohin në të gjitha drejtimet e jetës. Pra kjo, pse në të drejtimet e jetës? Nga e kaluara, gjatë jetës eksperiencës deri më tani e të tjera. Në këtë hënd të plot të bukur, u shërova dhe jeta ime është bërë e shëndetshme. Kështu është edhe kështu qoftë. Çfarë do të thotë në këtë rast? Pra dhe kjo do të thotë që ju e bëni fakt, pra ju jeni të shëruar. Gjithçka që shkruajtët në këtë ritm, pra çfarë tregova, ju do shkoni në VC dhe do ta dishni këtë. Kujdes mos dikin në shtëpin, pse? Sepse ju liroheni. Pra ju liroheni, jo vetëm për vete, po ju liroheni nga të tjerat. Pra kjo është falja. Tani miqenia, se aty është gjithë problemi bëhet për miqenien e trupit ton, shëndetin ton, që do të thotë, në këtë moment, minjoje. Minjoja, koqën e bë falje, falja do të thotë që ne jemi duke u lulua nga pakënaqësi që kemi grumbulluar nga fëmijë deri më sot. Po, minjoja bën këtë që do të zëvëndësojmë këtë pakënaqësi. Pra duhet, sepse tash njerëzit falin dhe përsëri, oh, më falë, e vazhdojnë të njëjtën, do shta një fëmijë që mund të pije dhe si nën e gjykon edhe ai thotë, ok, më falë mamë, nuk doj bëj, dhe përsëri vazhdojnë e tjera e tjera. Pra janë që janë të lënduar, edhe kjo është për të gjithë ne në përgjithësi si qenë njerëzore ne jemi të lënduar, sepse është egoa, është ajo që ne na është mësuar nga shoqëria që të jemi dikushi duke u treguar me dy fytyra në realitet. Por shpirti për të patur një miqënie të mrekullueshme kërkon të vërtetën dhe vetëm të vërtetën për të zbuluar kush jemi ne në të vërtetë. Askush nuk ju detyron? Por nëse kërkoni ndryshim, të jeni të sigurt që ju do të ndryshoni. Nëse doni të vuani, me të kaluarën sigurisht, atë zgjidhni dhe ajo është jeta juaj. Tjetër për të bërë këtë lloj, pra është që ne rritemi kur ne japim mirësinjoje, falënderim, ne rritemi me energji gjë që ka të bëjmë atë që ne kemi lënë ego. Pse? Se ego është ajo që ne na mban, na krijon dyshim. Për shembull, them unë kam sukses, e zëm, ose provimin do të marrë, ose edhe frika ku shkon atje, wow, ti ke lexuar shumë anë kyre dhe nuk e besim se është frika që të mbanë, pra shego, por ku ti shkon edhe thua unë e kam të marrë, me besim e kam të marrë provimin, ose e kam këtë punë, pra e bën fakt, e kam, e ndjen që e ke marrë, e ke. Qa do të thotë është që e ndjen këtë kjo energji e rritur. Dhe sigurisht nuk do të vi si e do ti me mëndje, sepse në qofë se mëndja fillon, ti po pret dhe s'po mbjen, s'ka për të ardhur kur, por vazhdo jeto pa dyshim, pa shqetësim, dhe t'jeni të sigur që kjo mirëqenie që ju kjo,
Mirënjohje që ju do t'i jepni, çdo ditë duke shkruajtur në ditar, çdo ditë, si ishte dita juaj, jepni tani mirënjohje, tre gjëra të mira që kalove gjatë ditës, tre vende të bukura që kalove gjatë ditës, tre situata të mira që ndjehesh me të vërtetë që ty të bëjnë, që të ngrenë, kjo tregon që me të vërtetë duke shkruajtur këtë ti i zëvëndëson të gjitha ato pakënaqësit, i zëvëndëson në dashuri, në mirësi. Dhe kjo, këtë listje e bëtë përsëri, ju duan që ju të rriteni me vetën tuaj, duke bërë çdo ditë për atë që meditar, atë që ju ndjeni. Pra, tjetër, një mantër që duhet të përdoni, nëse doni nuk jeni të detyruar, është unë e di që jam i bekuar. Pra, askush nuk është i detyruar, nëse ju nuk besoni është e drejta juaj, por nëse ju me të vërtetë e thuat e thoni këtë, do të thotë që ju jeni gati dhe universi e ndjeni energjinë dhe ju ndihmon. Pra unë e di që jam e bekuar, unë e di që jetoj jetën, pra jetën duke e ditur këtë. Pra ju jetoni në çdo ditë me këtë bekim. Pra mos rini kështu, kur jeni keq, okay, i lutemi o Zot, më ndihmo mua, o Zot, më ndihmo mua, dhe që do ta çosh energjinë të fuqishme, por jo vetëm kur keni nevojë, jo vetëm kur ju ndjeni mirë, harroni, kur keni probleme, kujtojeni. Pra, çfarë do të thotë, ju nuk respektoni veten tuaj, pse? Sepse, kur ju besoni në plot fuqinë, do të thotë besoni në veten tuaj, pse? Sepse ne jemi të lidur me këtë trup, ne jemi qëndruar në dy këmbë në tokë dhe qelli është informacioni jonë dhe këmbët tona janë qëllim në këto dy këmbë, pra ne besojmë në veten tonë. Pra, kjo është, kur ju nuk besoni në veten tuaj, çfarë prisni në këtë realitet? Që të gjitha këto gjëra janë që me të vërtet ju do të arrini dhe duhet të bëni në këtë moment. Kujdes, në anën e plot ju keni dëgjuar që është nesër dhe është me të vërtet data 23 që është numri 5, muaj 5 dhe muaj 8 dhe në vetë vetë është numri 18 dhe numri 8 jep numri 9 dhe shigjetari pashu është numri 9 që do të thotë ju jeni duke u lidhur, kur ju keni bërë punë të mrekullueshme, shumica nga ju jeni lidhur me veten tuaj të lartë, pra jeni lidhur dhe ndërkohë jeni në dy këmbët tuaj dhe ndoshta ndjeni pasoja fizike të rëndë, trupi juaj ju rëndohet sepse keni qenë ajër, tani jeni në tokë, pra në dy këmbët tuaj. Dhe kujdes, shumica nga ju në qoftë se ju nuk jeni aventurier, pra për atë që shpirti kërkon, në këtë moment është faji juaj. Pra, në qovë se ju kujtoni, këte unë një në vetë se qa keni bërë, sa shumë punë bërë për të arritu ku jeni, dhe ta një ndjeni vetë e mirë dhe do një të rini në zonën. Eshe drejta juaj, që ndroni, por universi i thotë, kujdes, nëse nuk je aventurier për jetën, për udhëtimin tuaj të ri, duke filluar, që ndje në këtë moment, që farë kërkon shpiti juaj, shqetësime për studim, ose për punë, ose për atë që farë ju, apo keni shqetësime me frikën, me pasigurin, për disa mund tjetë zimi i shpirtit në lidhje me atë që në ata erët e shpirtit, që nuk ndjeni në këtë tokë, asë në këtë tokë, asë në këtë jetë, asë në jetë në tjetër, pra ndjeni si të krizit të çmendur që do të ndodhin, e shpër të mirën tuaj pranojni, futuni në këto, pra gjithka për një pjesë nga ju që është emri më i bukur i asaj që kujdes a jeni duke i dhenë mendjes mençuri, apo jeni duke e lënë, pra gjithka kujtojni vetes që keni bërë, dhe në qofë se ju jeni duke universi po ju shtynë, po ju si lojdo gjërash, dhe ju i ignoroni, të jeni të sigur që mos prisni në një mrekulli, ju do t'i jetoni si gjithë të tjere, vetëm e një ndryshim që ju jeni lidhur me shpirtin, dhe të parët tanë shqetësojnë se janë nga mendja, ju do të keni probleme, pra nuk do të ndjeni mirë, sepse nuk po ja jetë një atë që do shpirti. Pra në këtë rast është faji juaj, njëherë rilindim ne lindëm, dhe me zimin e shpirtit ne rilindim.
Nuvamente që ne rilindim, ne do të vazhdojmë udhtimin e shpirtit, sepse jeta dhe do të jetojmë ashtu si na drejton shpirti dhe jo mendja, sepse në këtë jetë jetoj si unë me shpirtëror, edhe një lloj si gjithë tjerët, edhe familjet e mia që janë pranë bastë mendjes. Që të gjithë ne jetojmë në këtë realitet. Asgjë nuk ka ndryshuar. Kush ka ndryshuar? Unë kam zgjedhur të dua veten dhe kam kthyer energjinë në veten time dhe duke kthyer këtë energji në veten time, unë dua jo vetëm veten time, unë dua për edhe, dua edhe më shumë universin, dhe sot jam para ju, sepse unë djetë misionin dhe drejtimin e shpirtit, se jam e lidur me plot fuqinë njënore, që në çdo moment këtë dije që kam para ju, që ja para ju, është se më vjen nga tërësia, nga zemra. Pra, fjalët vinë se më vjen në brëndësi, sigurisht duke studiuar, se asgjë, asu nuk di çdo gjë. Dita e sotme që bëj më qonë në nesër. Dhe në mua miru pafshin dhe në video tjetër. Faleminderit.